ditën e parë, jo marë vizita pak, mos vjen me të këshirë kërkosh, as me të vetë kërkosh, si kur atje, që të hopat njejt, tatë për që të rrugë. Mardhonjet familjare, mardhonjet shëqërore, janë shumë të ftofta, dhe më thonë jini ka shkoni si përëndin, që të jini të shku si ata. Shëndetje. Mirë, falënderit. Mirë. Kajtë kemi? Unë jam nga Lipjani. Shotit banun, për jetojnë Lipjani. A jeni jashtë? Jem që 32 vite Norvegji. A më në tërgoni vëshësit matë mloja që keni pas? Po më ndonë gurbet. Gurbet, njetë, gjitha të. Në fillim, gurbet është i vështirë. Po si... Ko pas ku e mësohet njerë, jo. Dhe më honë... Sa vite për shamull dhe i adaptohet rrethet ku jeton atë edhe i përshtatet. Fillimi është i vështirë, çdo fillim është i vështirë, kryesisht. Po dhe probleme adaptu ju? Në fillim po, ka qenë vështërsi, kultura, nëse gjuhas ka qenë, mësova shpejt e kom pas ditë anglishten, mirë po kultura, ligjet, jënë ndryshme. Kështë që unë e vëjtë një ku për më mësu, më adaptu rrethet. I përmane kulturën dhe ligjet. A bo një dalim kulturën dhe ligjet në Kosovë me ati ku jetoni ju? Disa kanë shumë dalime, do kanë dalime, do s'kanë dalime. Për shamull? Si për shamull, ligjet jënë më tash për atje, dhe me dhonën. Këtu për shamull, si respektojnë shumë ligjet e këna. Ka fillu, tash mi respektu, po atje shumë respektohen. Dhe me thonë, vedia është ma e ngritën pak, kultura është ma e lartë, atë vështë edhe këtu ka fillu shumë mirë, është përparu dita ditës. E përmende ligjin kulturën, në përjashtim disave që vinë këtu, pëse Kosovë kërtin pak diaspora, pak elqenë vlerë dhe e kemi vrejt që ligjin nuk e zbatojnë shumë si atje? A diqka është, këto është puna për shamull hajtë, se jënë tunë, s'ko probleme, kalojnë e bujnë, për shamull tolerancë, bujnë dërshime në i folin. Si për shamull, atje për shamull nuk o tolerancë, do të të vlonë e vetë, bobën e vetë, e dënanë. Ligje respektohet, dhe më thonë, ligje është i njëjtë për gjithë. Këto për shamull dhimë, ose atje që është shumë kërë parkerohen trotuar këto. Leta lenë atje në trotuar, ju atje se lenë. Se vje këtu për shamull, a e len këtu përshkoj që për shamull se atë polici ju një më fletë shqipe, bën tolerancë, smardenime, që që të ju në arsugjët? E pëse disa dhe me dhënë këtu si këshyrim si zbatojnë ato ligje? E përmene mirë pikrish me kjerë që e pate? A të reguvan se bëjnë tolerancë ligjet këtu, s'ko tolerancë, do të me t'ja shkru denimin, me tiketen, su kur tjerve, njofësi s'ko barazim, ligjë është i njetë për të gjithë. Pa morë parasysh ka e kia doja, teze, ato binë. Atje si janë këto atje. E këtu kush i ka fajtë, policia që po tolerojnë apo qështë? Do më thonë, po, s'ko tolerantë. Ligjë do të me konë legjë. Ligjë do të me respektu. Ligjë do të me qeni njetë për gjithë. Pa morë parasysh. Që të është dalimi? Dalimi? Pa. Një të tërë dalim që e ki vretë? Dalimi onë është shumë këtu që me cigare hejtësin rrugës. Atje ju. Atje ju, ka ndonë? Ju, me dohanë shumë ka ndonë me po të hejtës rrugës. Këtu është hejtësin që shumë me thonë me cigare, nguje, hine, si respektojnë ligjet e dohane. Ligjet e dohane do të respektu. Janë venat e pasashëm, ku do të me pi, ku s'do të me pi, këtë do me thonë kondërshim të matë. E qatë kulturën që keni morë në diaspor ju? A duhet me zbatë, dhe më thonë edhe, dhe më thonë një dhamësime dhe breza fëtëri, dhe më thonë me majtë kulturën, që shikini atje dhe... Po, shefe që tarë, do e majnë, po do ju, si atje si këtu, njajtë, pa morë parasysh, do shumica e majnë, e respektojnë. Mësimet matë mira që ti ka mësu gurberi, cëllat e në konë, për jetë? Gurberi, ja... Simet më të mira dhe më thonë që i komorë atje është që do më thonë që soj shmu shumë veni ytë. Edhe sot do të me dosh danin tërë. Se gurbeti o gurbet, veni është i huj
edhe gjithmonë i huaj aty, pa marrë parasysh. A mësimet janë të shtin, tep dhe me thonë entuziasmon, dhe me thonë që të shtin me dosh venin tënë ma shumë edhe me pos dhe me thonë i farë nostalgjie për venë tënë, që to më ka dhonë. Nostalgjie, nostalgjie, që atë në të nostalgjit njëtë që i keni pas për venin tënë? O, nostalgjit për shumë, vendet, shoqëria, vendet e ndryshme këto, që to janë kresore, familja, shoqëria, gjithat vindë. Sa për respektohet sot familja? Shumë pak. Mardhonjet familjare, mardhonjet shoqërore janë shumë të ftofta, dhe me thonë jeni ka shkoni si përëndim, që tu jeni të shku si ata. E këto në, dhe me thonë ne se kemë tradit shqiptarë tonë, nuk e kemë tradit, do të me qenë ma tafërë. Për shamull tash vim na, shumica për shamull, si për para, dikur ashëm, ashin gjithë e vizitojshin tash ju, tash jenë largu gjinja, dhe me thonë, është jenë ftof në rveti, nuk shkojnë fort, adi që shme thonë, respekti ka unë, dhe me thonë, që e opresore. E përmene që të kulturë që të radit për zbjeje që ma ftof, pasu që e kanë marë për jashtë i to? Pa, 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 atje unë jam që 32 vite, atje për shamull, djallin e dojes nuk e nje, për shambull, tezës, nuk janë mardhonje shumë fësaftan me zveti. Shkujnë, për shambull. Për shambull dhe me prind, janë fëtaft, shumica, nëse i kanë prind të domë, për shambull, se viziton bobin 3-4 vjeta, 5 vjeta, heqa. Sa shkjo e rëndë për familjar, për prind? Se, sigurisht, mardhonje dërtë familjare janë fëtaftat. Se kjo shkëputje? Që zdi. Aman, së po di që me tonën, edhe na që anejna jenë ka shkojnë, dhe pëshof shumë, po nam pak me hopa ma të nga dalë shumë, atave që kanë mërijat këmë nasionin. U kuptan? Shumë kesh, ha? A më ndu që kjo është kulturë evropiane që e kemi marrë për tynëve? A, po, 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 kjo, kjo është imponume për Evropës, kjo është kultura tynë. A, e tamë shpër për popën shqiptarë, kjo? Mune me ndoj që po, për popën tonë është e tamë shpër. Se do të me ditë për shamull një u jim, ose ta, sidomos ta që vinë në gurbetit, do të me ditë tafërmit të tyne, do të me ditë ko e ko oqë, ko e ko doj, ko e ko teze, gjitha do të me ditë to, apo kuptan? Te ata nuk janë fort, nuk i njekin këto. Si ndjekin? Sa po shkojmë divet sotit në për familje, sa po presim u safir? Shumë pak, shumë pak. Vizitat janë shumë dogla, zvjen kërkosh që për shumë që ditën e parë, jo marë vizita pak, mo zvjen me të këshirë kërkosh asë me vetë kërkosh, si kur atje, që të hopat njëjtë, të atë për që të rrugë. Dërëm, unë të shëndesh shumë ty, të arë i përshime sa më të konqme. Edhe unë ju përshëndes, po që një ditë mirë, kalëni mirë.